Kohemi deri tek ata jo. Me kohë si ti, do të vazhdoj veç pak. Me kohë si ti, një sekondë s'kisha nejtë më ndrën asë. Faleminderit. Me kohë, jo, besi jeni live, si ti, një sekondë s'kisha nejtë më ndrën asë. Si përgjigje është akuzave? Absolutisht, gjithkush ka drejtën e vetë që të... Gjithkush ka drejtën e vetë që të shprehet, por nuk jam nga ta që dorëzohem, vazhdojmë luftën tonë, do më dëndërim fund. Ti luft? Luftë cilën do të vazhdojmë dhe të në fund, do të jemi ne që do të ngelim Super League, sepse nuk kemi dhënë gjithë shka për këtë punë, për këtë... Okej. Okay. Thashtu. Emanuelit, ju ka... Për shkak të rezultate e situatet të krijuame në klub, të cilët i ka kriju. Cili është pozicioni juaj te klubi? Përshëndet. Jam shefi sigurisë në klub. Okej. Okay. A ju lejohet kjo që të flisni në këtë mënyrë dhe ndërimi tek? Jo, po unë sot tham publikisht, o do jam unë në klub, o do jek ky në klub.